Një propozim i bukur martese gjatë fluturimit, piloti polak i kërkoi të dashurës së tij stewardess të martohet me të. Një pilot polak i propozoi për martesë të dashurës së tij stewardess gjatë një fluturimi nga Varshava në Krakov dhe ajo tha po. Siç raportoi CNN, kompania ajrore polake ka postuar videon për kafe në Facebook duke treguar me gjithë madhështinë e saj momentin kur piloti prek pasagjerët dhe më pas teksa mban një buqet i kërkon të dashurës së tij të martohet me të. Ka një person shumë të veçantë në fluturimin e sotëm dhe shpresoj se ai nuk e pret atë që kam për t'i thënë. Zonja dhe zotrinj, rreth një vit e gjysmë më parë në këtë punë takova personin më të mrekullueshëm që më ndryshoi plotësisht jetën, tha piloti. Ti e gjeja më e çmuar për mua, ti je ëndra ime më e madhe realizuar. Prandaj më duhet të kërkoj diçka, dashuria ime. Do të martohesh me mua? Tha piloti polak duke i buzëqeshur grua së jetës së tij që ndodhej në anën tjetër. Ajo vrapoi nëpër korridor për ta gjetur atë. Më pas, siç edhe duket nga fotot, Paula vrapon në rreshtin e avionit duke kërcyer nga gëzimi për të përqafuar të dashurin e saj dhe për t'i thonë se ajo e pranon propozimin për martesë. Pastaj piloti i dha saj monopetro siç është zakoni. Nuk e di nëse kjo është dora e dur për të, u përgjigj ai duke buzëqeshur, ndërsa i vendosi unazën. Videoja ka marrë mbi 1000 komente në Facebook, raporton CNN.